Unë jam Adelina, kam dalë nga Kosova në pramverë të vitit 92, veç disa jafë pas ditlin njështë të Isha ende maturante në shkollën e mesme ekonomike në Prishtinë, vendimi për dalë ka qenë shumë spontan i shpejt. Nuk e majnë menë që në atë kohë kam pas kohë me mëndu shumë ose me analizu atë vendim. Atëherë unë bëllën shkolla për nëzënësit shqiptarë dhe ne filluam të mësojmë shpi private. Ishte fillimi viteve të nëndjeta dhe i kishim kalu disa vite të fështira. Greva minatorve, e studentve, humbja kushtetutës, helmimet e disa mija fmive, protestat, demonstratat, ato ishin veç disa nga njarjeta asaj periode. Populata ishte shumë e mlefosun. E majnë mandë si sot, ditën kur babi e me dhe cindra mija prind të tjerë në mbarë Kosovën, e humbën vendin e ty në të punës, me njëherë pas greve së të reshtatorit ndit e rinisime në Prishtin, kontrola nga policia ishte për ditë shmëri, gjithashtu edhe ora policore. Kosova u burgos dhe u paralizua e tana. Ishte ko e fështirë për gjithë, po sidomos për neve, generatën e re që kishim aqë shumë andra, aqë shumë ambicje. Edhe ne u ban pjesë e levizis rezistuse për krafë prind vashësimtarve tanë, ne u ban pjesë e demonstratave, pjesë e protestave. Në atë kohë, unë u angazhova edhe në levizjen për pajtimin e gjaceve. Një përvoj që më bëri ta njoh e ta dua Kosovën shumë, po edhe të mishrohe me pjesë të ndryshme të saj. Ka fundi vitit të fundit shkolor, di shka ndodhin mua, duke u lodha me një farfrike konstante, u lodha me faktin që nuk kisha asë një zgjidhje për shkollim. Maturën e mbaroj mbarojshat vetë, e që kam vete për mua, jo shumë opcionën ose të pakten ashtu mduke mua atëherë. Kisha ndru me u bo gazetare, kisha ndru me shetit botën. Atë në verë, një shoqe i mja i lëndër. Kur unë damë, nuk e me nova që veç disa muj ma vonë, do t'i bashkohem edhe unë. Por ja që ndodhe. E mbajnë manë, ftyrën e prindve të kur ju thash, po du më shku në lëndër. Sa pa është dhimbje, edhe frikën ftyrat e tyre për fatin tim, duke që thjesht e pash një falirimi edhe gati gzim që po dal, e s'ka nevoj me u bo me rak për sigurin time. Vite ma vonë, unë e mora vesh që ata as një së më këshin dhonë leje me shku, në fakt, ata vesh këshin hesht, kur ju thash po shkoj. Heshtë i atyre duhet këtë qenë për mu aprovimi. Premtova që po shkoj të shkollohem dhe do të këthejem me një herë. Kisha vizë dy vjeqare, vizë studentore, Kanë kalu 23 vjetë nga ajo kohë e unë ndesë jam këthy. Në vendin ku jetoj, e kam baru shkollimin, kam kryu familje. Në vendin ku jetoj, kam kryu edhe karierë dhe suksese në shumë aspekte. Në vendin ku jetoj, jom pjesë një metropoli me mi 10 milion banor, aty kam kryu me miqë nga kandet ndryshmet botës. Edhe po në këtë vend ku jetoj, edhe ku e kam kalu ma shumë se gjysmën e jetësime, Pytja ma shpesht, edhe pytja e parë nga ti në gjdo bised, me kanë të është, where do you come from? Unë gjithmonë njësoj, me shumë durim, ju të regaj të regimin tim, në bi Kosovën, në bi preardjen time, të regimin në bi mua. Ashtu si do të ju të regaj edhe juve sot, shkort, shqip, pa fotografi. Unë jam nga Prishtina, Prishtina mbetet qyteti, dashuria ime. Kështë qytet, rrugët e cilit ju i kaloni gjithë ditë në mjërë shumë të zakonshme, ka një vlerë sentimentale të jashtë zakonshme për mu. Janë rrugët e këti qytetit që shumë shpesh në gjallin, një apin shpresë edhe në momentet matë fështira një. Ashtë interesant që Prishtina e Andra Vetmija, mbetet Prishtina që e kam pas lanat herë, rrugët e top me shumë leci, veç i mbyllisyt, për disa sekonda i shohë që shkanë qenë edhe ndë mund t'i numroj, gati të gjitha familje që kanë jetu në atë rrugë, prej gjavë, mislapit, diri të rrugë avarezave. Jë rritë me një familje të madhe, me prindrit, dy vlazen edhe katër motra, në një ambient shumë të ngratë, me prind shumë të dashur. Ndërkujtimit matë bukrat fëminisime jo në atë e dimrit, kur kërë shumë të taftë, unë dalke rruma edhe dëgjoj bubulima e letët druve që digjeshin në, në shporetë. Në këto netë në kërkonim prala prej babit. A i shpesh, në vend pralave në recitoj kje poezi. Poezit fishtes, migjenit, naimit. Nuk e maj men autorin, po babi e në recitoj shumë shpesh një vjersh. Që thaj kje kështu. Nuk e ndroj as me palate, le të jenë dhe me shumë kate, se mbi gjitha në këtë dhe, është shtëpia ku kam lejë. Ky varg më kam betë në mendje prea saj poezije dhe shumë shpesh, shpeshën më bërë lisytë, më duke qalapët, një gjoj zonin e babit edhe këto vargje. Në ato momente gjithmonë më delë para syve shpia e fëmirisime. Edhe, kur fillova me më ndukët bised, fillova me rikriju në mendje time qatë ndërtes. Jo për ta rikriju fmirin time, por komoditetin e dhe sigurin që e kam ndi kur kam qenë fëmi. Këj projekt u bon një farë mënyra edhe një përpjekje për mu me gjithë sigurim rana vetës. Me gjithë forcen, me një mu vetës tam me gjithë një qëtësi shpirtnore. Edhe tu enda me juve këtë regim, fillova me e marë vesh edhe vetë ma mirë. Gjatë ditve kur planifikoj shumë e folë sot me ju, zbulova në vendën time, në vetën time, shumë sana që i kësha varros shumë thell. Oshtë mrekulli kur njëri u reflekton edhe kupton se sa shumë në gjarjet Njerëzit edhe vandet nga fmiria jonë gjithmonë na kujtojnë kush jemi, nga vim dhe kush ishim dikur. Po edhe se si hapsira fizike që na ka ushqyme ndjenja siguria atëherë, na për tjelë dhe na majmë me veti. Unë nuk e kam ditë kur, deri sa kam ikë në Londër, se sa e lidhur jam me këtë qytetë, me shtëpinë time dhe jo vetëm e njerëzit është diçka e madhe, është një zbrasti, një hapsir që asë rrugt, asë standardet e Londrës nuk e mbushën asë njëherë. Një zbrasti që mbushet veç kur jam në Prishtinë, kur marë frymë në këtë qytet. Po këthe e më rapa në ko. Imaginojeni si mund të ndijet një 18 vjeqare që del nga shpia vetëm, njëset në një vand pa njoftën. Në një vand ku se nje asë njeri, me një anglisht e dopt, kisha menu që hera parë kur dal nga shpia, do tjetë kur të bëhem nuse, pasi të i përfundoj studimet. Po unë se prita asë më ramin e maturës. Ndoarja me print, me familjen edhe shoqrin, para hotelit, grand, atë mëngjes, është si andër. E lash pas edhe dashurin time dhe s'kisha idea do të atakoj prapë. Po e tëra kalaj shpejt, me shumë lot nuk ndjeva as frik, as pata angth. Unë isa e forë të vete. I mbylla syte dhe fillova ta krioj andrën në mandjen time. Me vete e kisha vetëm një liber. Martin Eden nga Jack London. Për pa kohë arrita edhe të fokusohem edhe të lecoj. Për një moment, më kapi një frik në autobus. Rrugës për në aeroportin e Beogradit, so e kalun Prishtinën, fëlloj një realitet tjetër tanke ushtarake, njerës me uniforma, post bloqe. Nëse e dini atë rrugë, autobusi ka lënë afer fshatit lopqë. Shumë afer rrugës jo në vareza. Aty pusho një shoqe i një shkollë, së lëfete e për ata që e mbajnë manë. E di që e ktheva kokën, edhe pash nga largë atë gurt ftoft që e mbajnë të emrin e saj. Ajo është personi i fundit me cilin në ndava nga distanca. Lëndër bintë e shi. Dole nga aeroporti edhe gjithë rrugës për qytet nga përcoli shiu. Shibin të edhe të nesër mën, edhe në mëngjezin pas ti. Fra shumë shijat framver, edhe gjithat vetë mduke të spash djelë me sy. Nuk ishim shumë shqiptarë në Londër, po kryesisht ishim të rinë mosh. Shumica asa për kishim baruar shkollën e mesme. Ishin edhe një grupë shqiptarë që kishin ardhite ma heret, e ata në ndihmun shumë. U banë si vlezër të mdhej për shumicën nga ne. Edhe pse i kalonim ditët duke punuar nga 12 orë në ditë në restoranet e Londres, të gjithë e kishim veç një andër. Me mësu gjuhan, të registrojmë në fakultet, diplomojmë, këthejmë në Kosovë. Po për mu, edhe disa nga ne, ndruam prioritetet shpejt. Edukimi e shkollimi në betë në andër për një kodë gjatë. Unë pa ta fatin që dashuria i me dvinë Londër, veç disa mujë pasi i ka unë, edhe dy vite ma vonë, disa jafë pa e festu ditë linje në zetë, u bana nanë në lindi arti. U banë prinde dhe disa qifte tjera tri, si unë e adnani. Jeta jo në morë ka jetë tjetër, fmit u banë prioritetu. Në dalfaqimit e para, me fështirësit e jetës larkë shtëpis, e kuptova ndarjen që këtë herë ishte finale, jo si ndarje tjera. Më ranë kokë edhe përgjithsi për cilat nuk isha pregadit fare, u bana nanë. Telefonatat e shpeshta në shpej asë një herës me heqnin malë. Sa për ishin ato thirje? Interesant. Kur Kure mërë njerën mali, a, nuk ka gjohë që nuk pëtë për te. Për njerëzit, për situatën, për shoqet e mahalës, për kojshit, për qytetin, për të tanë, për gjitha ta njerëz që ishin pjes e imja e identitetit tim. Kur kalun disa vite, edhe unë s'kisha si të këthejmë as për vizitë në shpe, e kuptova që raportet e mija me shpinë në runë për gjithmonë. Se bashkë me humbjen e shtëpisë e humba edhe ndjenjën e përkatsisë e kuptova gjithashto që a që i fort e relacioni me shtëpin e fëmiris dhe me qytetin tim, sa so që humbja saj ma dha dhe, dhe ndjenjën e humbjes të intimitetit të cilën unë ende përpichem të gjej. Brenda vetës, sa e er rjam lërë nga këtë qytet. E humba identitetin, e humba vetën time. Dhe që fitova? Ti mund është me pytë, që fitova? Dhe a gjeta shtëpin për sërit. Për gjitha këto vite në Londër, nga një ndërtes banimi në tjetërën, unë kryova fole. Fole me plët dashuri, dit bukra, gzime, edhe dhimbje edhe lot, edhe mal. Po, ha kryova shtëpi, a është ndjenja e të qenit në shtëpin stiktive, a e kuptova qka është shtëpia për mu. Një ndërtes me dhoma të ndryshme, ku kalohen netet e vona rrët zjarit dhe je i rëthuar me ftyrat e njora e të dashura, ashtë shtëpia një qytet që të bëndë të ndijesh vetë vetja, apo kombinimi të dyaf dhe një hapsir imaginare që e mbanë në vete qithmonë. Unë e gjeta, shtëpia ime është këtë qytet, shtëpia ime jetë ti, se të maj me vete, shtëpia ime janë poezit e prallat e fminisë, janë kulmet e shpive të topanes dhe ftyrat e lodhë në atë fqive të mi, tani të moshuar, cilët unë i një, e ata së më kujtojnë mua. Shtëpia ime janë këngët që i dëgjoj, dhe zëri Radio Kosovës që e gjeje edhe në momentet të Shtëpia ime janë një nulat që i mësova nga gjyshja ime në me të cilët i rrita artin e dejen. Janë fotografi e kujtimet nga kë qytet. Dhe gjdo her që dua të shioj, unë gjej këtë shtëpi në aktivitetet të ndryshme në Londër. Me vitet të tëra, që ndrova pransaj duke ngritur zërin në rrugve të Londrës për krimet që bëheshin në këtë shtëpi. E rjetoj, ndjenjën e të qenit në shtëpi, në netet kur mblidhemi në ambjent shqiptare, në aktivitetet ku kontribojmë për këtë shtëpi. Kjo nuk është vetëm të regimim. është të regimi shumicës nga ne, ne jetojmë dhe e barti me vete këtë shtëpi. Ikëm shumë të rinjë. Në dy dekadat që kaluan, ne u rritëm, u martuam, u shkolluam, ta shpunojmë dhe andra vazhdanë. Andra e këthimit, andra për këtë qytet. Disa muaj më parë, në Londër e humbëm njërin nga ne, nolin, ajna la shpejt iku në botën tjetër dhe dhimbja për humbjen e ti e bëri për ne realitet edhe vdekjen lërgë nga këtë qytet. Vdekja në olit më bëri edhe sh mua të mendoj për andrën. A do të mbetet këthimim veçander? Pra ndaj, kur vjen vera në Prishtin dhe rrugët mbushen, i, mbushen me ne, kujtoj e një të regimin tim. Ne mund të jemi rritur dhe do të plakemi, po brenda në thelsi, jemi të rritë se kemi mbet po në atë mosh që e kishim kur ikëm nga Prishtina. Mbrenda në shpirt, sa so her jam në Prishtinë në dijem 18 vjeqare. Mos në ndzeni për të madhe të lovin dhe zhurmën që e si këtë qytet. Shumë nga ne jetojmë për këto ditë, ditët që i kalojmë me juve në këtë qytet. Kur në shihni gazmor rrugve të këti qyteti, me ndoni për ne, për fmit e humbur që uretën rritën rrugve të botës, sepse edhe ne yemi nyangayo